Përshëndetje të nderuar teleshikues. Jemi në pikun e sezonit turistik dhe Shqipëria mbetet një destinacion mjaft tërheqës për shumë turistë të huaj. Rrugët e sheshe të qyteteve tona janë mbushur plot me grupe të turistëve të huaj. Ndërkohë, në mënyrë krejt paradoksale, shohim shpesh se plazhet janë pothuajse bosh. Një realitet i çuditshëm në fakt. Dhe ndaj kemi vendosur të diskutojmë për arritjet e këtij sezoni turistik, por edhe për problematikat e tij me Zotin Sokol Hoxha, kryetar i shoqatës së operatorëve turistik dhe agjencive turistike pranë shoqatës së shqiptare të turizmit. Faleminderit që e pranuat ftesën dhe mirë se erdhët në studion ton. Faleminderojmë televizorin tuaj në rol parë për këtë temë sensibël, edhe ju personalisht për përftesën që më bëtë, për të bashkëbiseduar, besoj për situatën e turizmit në Durrës, por edhe në Shqipëri. Zoti Hoxha, vërtet, çfarë po ndodh? Plazhet janë bosh, mbushen disi gjatë fundjavave, ndërkohë që është piku i sezonit dhe jemi në ngusht. Pyetja është shumë e vështirë. Ju, si gazetar profesionist, keni evidentuar një situatë reale. Kështu është edhe gjithë Shqipëria, më të thënë drejtën, nga Velipoja deri në Ksamil. Pra jo vetëm Durrësi. Jo vetëm Durrësi. Kjo është një situatë që të gjithë plazhet, sidomos fundjavave, mbushen, kurse në pjesën tjetër të ditëve, nga dita hane dhe dita nesër, ka mungesa të theksuara. Nëse shikojmë si operator turistik Shqipëria, tani është viti në vitet më të mira të turizmit shqiptar. Flas për turizmin e orientuar me chartera, me autobus turistik, me partner, me tur operator të huaj, pra është viti më i suksesshëm i Shqipërisë. Pra po flasim për turistët e huaj që vizitojnë vendin. Gjithmonë po flasim për momentin po flasim për turistët e huaj. Pra është ky vit është kulmi, pra është rritja shumë e madhe nga turistat nordik, nuk po him me përmend shtetet, por kryesisht janë që kanë numra janë turistat nordik, turistat polak, turistat çek, turistat slovak, ka shumë bosnjë. Po, edhe Ukraina, se Ukraina e Rus, po. Turista shumë, kisha thonë, edhe problematik. Por, shohim e mungë, pra, që se shikojmë hotelet e mëdha dhe serioze, ose hotelet edhe më nga 10 dhoma, 15 dhoma, 25 dhoma, janë plot. Nuk janë plot 100%, po kisha thonë rreth hotelet që kanë bërë kontrata prake me tur operator të huaj, janë rreth 80% janë plot. Turizmi shqiptar i mungon turisti ditës, turisti individual i mungon, pra Kosova duket, unë shikoj një rënje, megjithëse çdo ditë ndërtohen, çdo ditë hapen plazhe të reja, ndërtohen hotele, ndërtohen kapacitete private, por shikoj më pak Kosovë, me të thënë drejtën që ne e duam. Në Durrës kjo konstatohet hapur në fakt, ka shumë pak pushues nga Kosova, nuk e di si është në zonat e tjera të breakdate-it shqiptar. Okej, turista nga Kosova ka, por me të thënë drejtën pritshmëria është shumë e madhe. Janë shumë kushte që ndikojnë. Turistat e Kosovës janë turista që edhe ngrihen në mëngjes, shikojnë kohën, edhe rruga e re ka bërë që nuk e jep makinës. Pra edhe situata e klimës në këtë periudhë, pra flas për korrikët, ka qenë shumë problematike. Koha, shira. Pra ka ndikuar moti i paqëndrueshëm. Moti i paqëndrueshëm. Mungojnë për shumë problematika, janë edhe turistët të gjithë rajonit, përse do është tek ne vinë ma tepër Europa linore, është krizë. Po thuj se në gjitha vendet ka krizë. Nuk është vetëm një që mungojnë turistat, vetëm Shqipëri. Turistat mungojnë edhe në Malin e Zi. Turistat, okej, Kroacia është gjatë tjetër, por e njëta situatë edhe Malin e Zi. Komplet hotelet edhe kapacitetet serioze janë plot, edhe mungojnë kjo pjesa që duhet mushën gjithë, sepse çdo person privat ka ndërtu 2-3 dhoma që pretendon mil shumë qirat, bëj një mini biznes. Kjo duket një... Ju këtë e këtë një konstatuar në biseda konkrete me operatorët turistik malazez, apo thjesht një vëshgjimi juaj? Ne jemi çdo ditë në komunikim, edhe në bashkëpunim edhe me partnerët tonë malazez, kroat, po këshu nga Macedonia, njëtë në situatë ka edhe Serbia me turistët e vetë që njësë për supozojmë për Greqi, për Turqi, pra kanë ata, pra është edhe situata dhe kriza e përgjithshme, plus që për bizneset, edhe bizneset që janë të sukses, për kështë në thanë, edhe hotelit e më në qosë se shikojmë për një vit ma, nështë kanë punë ma tepër, por pare kanë ma pak, se një vit për arsë, për arsi sepse nikon
drejt për drejt dikon edhe rënja erës. Hotelet kanë bërë kontrata që normalisht bëhen kontratat bëhen një vit përpara, i kanë bërë me euro. Ne i marrim euro dhe paguim lek, që domethënë është një humbje e konsiderueshme për çdo biznes, që në fund sezonit do ta marrin vesh sepse në xhepin e vet ka më pak arktuar më pak, ndërsa ka pritur më shumë pushues. Ka pritur edhe më shumë pushues. Pra, mungojnë duorsit, kisha thënë, mungojnë rreth 15-20% e këtyre turistave që e mushin komplet edhe sipërfaqen e Durrësit. Pastaj janë edhe çmimet. Çmimet çdo ditë janë rritur. Pra, edhe çmimet e hoteleve i largon pushuesit sepse normalisht. Edhe këto turistat huaj që vijnë, nuk vijnë sepse Shqipëria po i ofron kushte disa çfarë. Këto turista vijnë për një arsye të thjeshtë. Në Shqipëri pushimet kushtojnë më lirë se në gjithë vendet e tjera. Por ne kemi pasaj problematika tona që ndoshta edhe këto është e mira me përmend. Por ama kemi një natyrë fantastike, ku ndërtuar deti, mali, plazhi, kodra, turizmi aventuresk me atë. Shqipëria është në vendet që ka bukuri natyrore mrekullueshme. Mirë po, kanë shkruar edhe më përpara, të keqen e Shqipërisë e kanë bërë vetë shqiptarët. Pra nuk mjafton natyra, por dora e njeriut. Dora e njeriut nuk mjafton hoteli i bukur, sa do i bukur të jetë, sa do i mrekullueshëm të jetë. Janë bërë është normalisht me hotele me 4 yje, 5 yje, shumë të mirë. Por çat shohim pas hotelit, sepse turistat nuk vinë për mendaj në plazh edhe në hotel. Jo, do dalin do të shikojnë ambientin. Ne vazhdojmë megjithëse janë bërë përpjekje, janë bërë punë, por të diskutojmë për infrastrukturën është duhet, kisha thënë edhe pushtetit lokal dhe pushtetit qendror duhet të mos përqendru. Akoma po thuj se në 50% e plazhit Durrësit ne s'kemi asfalt, në fërtë rrugët e vogla. Atësha ka ardhur koha, jemi në 2018, ne duhet të konkurrojmë edhe me treqet e tjera tani që janë shumë. Si po tu hap Egjipti, po fillon edhe Tunizia, atëherë këto turista kisha thënë nuk është një klim shumë e përshtatshme edhe për Shqipërinë. Çmimet rriten, por ne duhet të bëjmë detyrat e shtëpisë. Infrastrukturën e kemi. Vazhdojmë problematikë në rrugë, trotuare, po unë po flas paktën me që jemi në Durrës për zonën e Gulemit. Vazhdon një zonë, është në zonat ku më të mëdha ku është përqendruar numri më i madh edhe hotelet më të mira turistike të Shqipërisë. Pra, edhe numri i të punësuarve në turizëm mund të kesh në 500 metra linjar mund të kesh 2000 të punësuar të thjesht mirëfill të turistik, por ti nuk ke një rrugë. Rruga sekondare, plepa dhe ngulem, vazhdojnë me posetat hapëra, rruga pa në iqim, rruga pa një tretuar. Të shqit, e kartë situata... Në thonë, ju ngrejni një problematik për rrugët le temi kryesore, po për ato që të qojnë në destinacione turistike shumë të bukure, por që nuk kanë rrugë fare, si që janë plazhe të rivjerës së Kavajës, për shumbull, infrastruktura suaj se mundon. Ne në qoftë se flasim për një nyj kryesor, pra do mos do edhe në pjesët e tjera në qerret janë bë punime, por është shumë problematike sinjalistika në rrug. Vin njerëzit të orientuar, sillen rrumullak, nuk din ku ka. Pra ne i vetmi vend kisha thon tani në botë që nuk kemi një sinjalistik të mirëfill të hoteleve. Futesh në rrugë dhe nuk din ku ka hotelet. Ju ka koha. Të nuk janë gjana që kushtojnë shumë lek, me të thënë drejtën. Të bëhesh një sinjalistik unike, bëhet një ndryçim, bëhet një trotuar që janë minimumi që mundet të kërkuat. Po mirë, duhet bashkëpunuar midis operatorëve turistik dhe pushtetit vendor, apo është pushteti vendor që duhet të ndërmarrë hapat i pari për të vendosur këtë sinjalistik për të rregulluar rrugët. Thëm drejtën, ne ka vite që përsërisim të njëjtat situata. Ulemi me pushtetin qendror, ulemi me pushtetin lokal, pa kancë ka çfarë forcë politike është. Po të njëjtat situata janë. Transporti është problematik. Rregullat e çarkullimit rrugor nuk respektohen. Kemi problemet e plehrave në rrugë. Vazhdon situata. Me ta vënë që këta dormore e pastrimit pastron kazanat, por ambienti për rreth është ndotur. Nuk kemi parë një punës që pastrojnë gjithmonë. Normalisht që duhet edukata dhe qytetarë, që ne fatkeqësisht na mungon kjo situatë sepse as kemi pas tradit turizëm në Shqipëri. Turizmi është. Po nuk është thjesht çështje fondash, po kuptoj unë. Nuk është çështje fondash, kisha. Por duhet të më tepër duhet. Jo, asfaltimi i rrugëve, por edhe në drejtime të tjera ka rrugën e bën, por më rëndësishëm është për me majtë atë rrugë që bën. Pra do është komuniteti që duhet ta majnë atë këtë situatë, që tek ne fatkeqësisht
kemi një komunitet indiferent, nësa për shkak të një regjimit kalum që ka qenë me aksionet të një, por sigurisht duhet harrojnë se duhet kontribuojnë për vetën e tyre, për të ardhmën e fëmijëve tyre. Çfarë do të sugjeronit ju për angazhimin e komunitetit në mbajtjen pastër të gjithsecili ta shikojnë edhe zonën përreth ashtu si shikon shtëpinë vet. Nëse gjithçka shikon si shtëpinë vet, pra del për jashtë, mos hedhën ata plera. Të kujdeset, pra bashkia duhet të siguroj ata kazanat e plenave, jo të gjithë, duhet të caktojnë disa vende posaçme, po si ka gjithë bota, ama ne zot shpikën, ne vetëm të kopjojmë pak të rregullojmë, të lynë me bojën e bardh, mbjellin një bardh, mbjellin i lulet, mbjellin i pem. Kjo është jo kaq, edhe të respektojnë njëri tjetrin, që është baza. E vërtet. Në fakt në këtë studio disa emisione më parë është diskutuar edhe mbi praninë e mbetjeve urbane në rrugët e qytetit, por edhe praninë e kazanave në pika tërheqëse turistike, siç është për shembull Muzeu Arkeologjik i Durrësit. Aty ka disa kazana dhe çdo shkrepje aparati fotografik fikson jo vetëm pamjen në një objekt të rëndësishëm të historisë sonë, por edhe përmendimin dhe me është e pafalshme. Ka ikur koha të diskutojë më tani. Kazanat e plenave nuk është më çështje. Sa vizione. Nuk e di. Mendoj se ka ardhur koha që edhe ata kazanat bëhen, pastrohen, mirë bëhen. Nëse edhe të futen edhe në tokë, të kopjojnë si e ka gjithë bota, gjithë sistemi. Ti s'ke ku mundru dy makina në rrugën ple pa golem, sepse aty ke kazana plenave, s'mundesh me kalu, aty ke stacion autobuzave, që asnjëherë nuk futet stat autobuzi, po thjesht ka nevojë për stacion të mirëfillt autobuzave me orare të mirëfillta. Normalisht njerëzit ndërkohë në rrugën e plazhit të Durrësit nuk mund të kalojnë autobuzet pa një autorizim të veçantë. Nuk ky është një problem vetëm, duket për. Okej. Apo është e zgjedhur për këtë sezon? Për këtë sezon unë kisha thënë edhe falë mbështetjes të medjave, u bën një ndërhyrje shumë e shpejtë dhe bashkia në një kohë që i kishte bllokuar për një periudhë të gjatë kohës, edhe për 2-3 ditë, edhe s'ka problem. Morë një taksë për autobuzët, po shumë mirë, të paktën e minimizon pak çarkullimin ose çarkullimin e autobuzëve. Që për mua nuk është e drejtë, sepse autobuzat turistik që vijnë nga Polonia, që vijnë nga Maqedonia, që vijnë nga Kosova, ti caktojnë të paktën një vend parking, një vend qëndrimit. Ato turistat duhet me shku te një hotel, po t'ja bëjmë të aksesueshme, se s'mund t'i bëjmë gjithë lejet me targë, ai vjen nga Polonia, bën 48 orë për marrë deri në Shqipëri, edhe thjesht edhe me marrë edhe xhobën e policit. Është problem në gjitha qytetet e Shqipërisë. Po thuj se bashkitë edhe zyrat e turizmit nuk kanë përcaktuar stacionet për autobuzat turistik. E njëjta situatë është në Shkodër, është në Tiranë, është në Vlorë, është në Durrës, pra. Vetëm shkon parkohen sepse përderisa turistat do të shikojnë qendrën, do të shikojnë vlerat e qytetit, që është amfiteatri, muzeu, po duhet të kenë një stacion të mirëfillt. Po kështu edhe në Tiranë nuk ka ku të parkohen autobuzat turistik. Mendoj që duhet, kemi humur shumë kohë, pa të një duhet 24 orë të punojnë qytetarët, pushteti lokal, pushteti qendror, aman që disa gjana, sepse të turistat nuk do të thehen më, në qoftë se kanë ta mangësi, në qoftë se ka problem trafik, në qoftë se mungon sinjalistika, atëherë për çfarë vinë këtu? Do të shkojnë po rritën çdo ditë, që do të kisha thonë bile alarm për edhe hotelierët e tjerë, që edhe në vitin e ardhshëm nuk do të më shikoj për me rritje çmimit. Ju lutem, kisha thonë që këto turistë që kanë ardhur të bëjmë të rikthehen, atëherë ne jemi të suksesshëm. Edhe hap më sot. Se për kuriozitet kushdo mund të shkojë një herë në një vend ai më zot të rikthejmë. Duhet ka nevojë, pra ka ikur koha ku turistë shkon vetëm në det edhe në dhomë. Po ardhë koha që të bashkunojnë Ministria e Turizmit me Ministrinë e Kulturës, me bashkinë, të bëjnë sa më tepër aktivitete, të bëjnë sa më tepër evente, të bëjnë koncerte, të bëjnë aktivitete sportive, kulturore, sa do bëjnë. Në fakt, aktivitetet në sheshe janë shumë të pakta. Duhet me kënë të përdiqme. Në që ose ti shkon, në është edhe për budget, për nuk, unë kështë thonë, nuk është gjithë ka të budgeti, e duhet një organizim, pra. Si është një bashkëpunim i pushteteve lokale edhe pushtetet qendrore, edhe është një çështje realizuar. Çdo pushtet lokal, çdo bashki ka trupin e vet. Po kjo trup mund gjojnë, ka ansamblin e vet, ka orkestrën e vet, ka filmore, ka teatrin, po
mund ta bën që të turistat diçka të interesojnë, shikojnë edhe jetën, shikojnë traditën, shikojnë kulturën tonë. Po patjetër. Po s'ka ti nëse shkon në qytetin e Dubrovnikut, supozojmë Kroaci që është në perdat, me një anor ti ke komplet aktivitetet e gjithë vitit. Ke për çdo hotel ke agent. Pas kardo kohët me ato ose normalisht gjithçka bëhet me promocion, duhet promocion turistik, duhet broshura, duhet zyrat e informacionit turistik me broshura, falas, me marketing, kjo është situata. Duhet marrim pjesë në panajire. Situata e turizmit është një lloj si ne kemi është kaotike, po thoni, jo e organizuar ashtu si duhet. Që nga informacioni ne gjithmonë shohim për më mirë. Është bërë këto 2-3 vjet të fundit, 4-5 vjet mirë, por ku jemi në krahasim me konkurrentët tonë, me partnerët tonë, me komshitë tonë, me marketingun që bën Malizi, Kroacia, Maqedonia që bën marketingun më të mirë në rajon, që jap subvencionon çdo turist që kalon në Greqi e tjerë, po ne kemi shumë për të bën. Ndoshta jemi vend i vogël, na mungojnë buxheti, por gjithë planifikojnë buxhet. E gjithë Shqipëria ka buxhet për marketing turizmin, sa 1/3 që ka vetëm qyteti i Dubrovnikut. Gjithë Shqipëria, Agjencia Kombëtare e Turizmit, buxhetin e turizmit e ka... Pasë dhe tradita në fushën e turizmit dhe le të themi të ardhurat që vjelin shtetet nga turizmi i kanë bërë ata që të investojnë në akoma më shumë në këtë sektor, ndërkohë që tek ne është ende... Të thamë drejten, të gjitha pushtetet, lokale, qëndrore, po flasëm së përbohem për... Po bohem marë miku i gjithve, por të gjithë kanë punuar vetëm për pushtet, jo për shtet. Në këtë situatë, edhe për situatën e turizmit, janë dhënë lejet pa fund për resorte turistike. Sikur ato resorte të ishin bërë, ne dhe të kishim këndë më kukëshëm. Shqipëri si mungojnë hotelet turistik. Pra çdo ditë jepen resorte, resorte japin nga 200-300 apartamente edhe me dhoma nga 40 dhoma, 50 dhoma hotele që për vendimin tim njërë të prerë duhet në pritën dhënja e leje për resorte. Duhet jepen resorte të mirë filta për turistike. Jo fillë marr lejen edhe filloj shitja thot. Resort turistik dhe pastaj shitem. Filloj shitja edhe numrin e telefonit. Kisha thënë ty shteti pra u bë aty mas natën ishit që vazhdon një situatë e tillë, pothuaj se janë dhënë shatra turistike që s'ka që realisht është shumë i pak numri i hoteleve. Ky fluks interesi nga të huajt bën të domosdoshëm rikthimin e vëmendjes pikërisht te kjo problematika, apo jo? Unë kisha thënë është shumë kritike situata tek ndalimi i dhënës të resorteve për apartamente edhe për por nëse interesi i gjithëve i këtyn i politikës ose i biznesit për resorte turistike, fshatra turistike devijohet më pas. Ne kemi një shumë shpejt do të shkojmë tek problemi që ka Malizi. Nga Malizi vinë çartrat nga Rusia, ndoshta edhe 70% e tyre shkojnë sepse kanë bler apartamentet, shkojnë nëpër shtëpi të tyre, pra nuk i met nuk për komunën nuk ka gjë. Për shtetin nuk paguajnë taksa, në market blejnë ushqimet, pra edhe në jugun e Shqipërisë thuhet se ka shumë turistë të huaj që kanë bler tashmë apartamentet e tyre dhe unë thamë, Shqipërisë i mungojnë kapacitetet e hotelerë, pra ne duhet të fokusohemi edhe drejtimi i shtetit tjetë në timi i resorteve, nuk është të thamë me bo hotel me 300-400 dhoma, 500 dhoma minimum, ose 1000 dhoma, që ka artë kua që i kërkojnë ta, një tur operator serios dënë kapacitetet, por të pakten të nërjepen lejë për edhe nërtimin e hotelerëve me 30 dhoma, 50 dhoma, 150 dhoma, duhet. A ke angelur vend për gjatë bregdetit shqiptar për resorte të tjera? Për fat mirë ka sa dush, unë të thamë ka sa dush, por Shqipëria vazhdon problemet kryesore me pas të problemi i prëndësis, pra që nga vazhdojmë me këto, që në natë njëshin me këto ligjit. Prezint qiri yn është këputur në shumë halka dhe po nuk u forcuan këto halkat një pas një, është shumë e vështirë. Por, sa funksionon partneriteti publik-privat? Sepse ju thatë për këto rrugët, letemi, tretësore në zonën e plajët që janë të pa asfaltuara, por a nuk ka interes edhe vetë operatori turistik për të bashkëpunuar me pushtetin vendor dhe ndoshta për të investuar në to, në munges të fondeve? Partneriteti publik-privat është gjithmonë edhe shumë i mirë, shemulli është në zonën e Golemit,
ku janë është nëse janë bë. Ç'është bërë shëtitore? Është bërë shëtitore, pa kanë rishu komplet situatën. Kjo është një shembull më i mirë asaj zonë, pra, në atë zonë mund të ketë më tepër se 2000 krevate. Thjesht hotele 4 dhe 5 yje. Aja është ajka e turizmit shqiptar, kisha thënë në ajo zonë. Po ka sa dush hapësirë. Vazhdojnë hapësirë, se s'kam pse mu përqendru ma një vend, e rëndësishme është. Ndërkohë pushuesit vendas sikur janë larguar nga Golemi dhe zona e Shkëmbit Kavajës, duke e konsideruar tashmë mjaft të popularizuar. Ja, pushuesit vendas kisha thënë, nëse shikon ti çdo fundjavë e popullojnë atë gjë. Pra janë rikthyer. Mas një periudhe të gjatë të largimit për shkak të lajmeve ujërat e zeza, jo? Por situata ka ndryshuar, pra në Golem uji ka në ngjyrën e kaltër, edhe pra edhe këta turistët që kanë qenë dikur janë duke rikthyer çdo ditë më tepër. Ndoshta duhet edhe televizionet, gjithashtu duhet të bëjnë marketingin për të mirën dhe shkart koha tash u mbyll një faqe zezë, tash si të jemi vazhdojmë më tepër të bëjmë marketing më të afrojmë këto turista. Por është komplekse situata e turizmit, sepse me turizmin duhet edhe është pse mos punojnë agroturizëm. Nuk është vetëm via parë për këtë, por duhet via 2, via 3, ashtu më tepër duhet. Via 2, via 3 duket se janë kthyer në xhepa. Dhe po ta vini re të gjitha objektet janë shitja me ata në rrugës. Për gjithë plazhit të Durrësit deri në Golem pasi ndërtimi i rrugës i ka lënë pasiv. Ndërtimi i rrugës për mua që në fillimit ka qenë problematik, ndoshta është ndoshta në një studim tjetër. Edhe ka ardhë koha që duhet të rishikohet, kisha thënë, ai brez i shkurt, që t'i japin jetë gjithë atyre, por unë nuk flas për edhe brezin e parë, brezin e ditë, por edhe 10 km nga via e ditit. Me këtë klim, ke agroturizm, ti mundesh përprodhu verë, ke këta prodhimet e vendit, domatet e gjithë shka pra ti, se klima Shqipërisë është mrekullueshme, por edhe shumë mirë që qeveria ka bën një nisme për qendra turistike, por duhet sa më tepër të pompojmë edhe të promovojmë këto vlerat që kanë mbetur nëpër fshatra. Pothuaj se gjithve na pëlqen më marr një zarzavat që është bio, fresko, për produktet bio tani ka ardhur koha gjithë bota shikon atë situatë. Por e kemi mundsinë, kisha thënë, edhe një bashkëndim më tepër i gjithë ministrive. Pra, unë kam thonë gjithmonë, ministri i turizmit duhet të jetë zëvendës ministër, sepse koordinon transportin, bujqësinë, artin, kulturën, edhe gjithçka, dhe thjesht duhet kthyer koka, sepse fshatari merr atë vlerën e vërtet të mundit që bën. I kthehemi rishtes pushuesve kosovarë që për vite të tëra pas ndryshimit të sistemeve populluan plazhet e Shqipërisë, veçanërisht plazhet e Durrësit. Vitet e fundit me rrugën e Kombit, shkurtimi i distancave i orientoi ata më shumë drejt jugut, por pa e braktisur Durrësin. Ndërkohë kemi realisht një situatë krejt tjetër. Pushuesit nga Kosova sikur po largohen. Pse kjo klim? Është dhe çështje e shërbimit përveç krizës ekonomike? Kriza ekonomike ose një lloj reflektimi për të kërkuar më shumë cilësi në shërbim e kemi lënë pas turizmi patriotik, le të themi? Nuk e besoj se kemi lënë mrapa edhe turizmin patriotik, por duhet më tepër edhe promovim, duhet më tepër marketing. Ato shikojnë televizoret nuk mundën vetëm me dhënë 24 orë kronika të zeza, bile ku je me dhënë emisione sa më tepër kulturore, emisione traditës, emisione guzhinës që ti afrohet, ato dojnë diçka të afrohet, kanë ardhë turizmin patriotik, ka ik, s'ka Kosovar që s'ka ardhë Shqipëri me 10 herë, po të pak të një duhet të afrohet. Çmimet janë të larta. Por unë nuk jam ndoshta i mendimit sepse e kanë ka çdo ditë më tepër, ndoshta edhe thjesht kultura e tyre që mos rezervimi në kohën përpara, pra ata fillojnë të rezervojnë në kohë që hotelet janë zonën, pra është edhe pjesë e edukatës të rezervimeve. Por kriza bën vetë. Ata dojnë një gjë më të mirë, por ndoshta nesër do të jetë më vështirë sepse ata turistë të kosovarë që ne i duam, ato i hapen në Europë mund të çarkullojnë pa vizë, pastaj na ikin. Kështu që ne na duhet ta shikojmë me shumë vëmendje këtë situatë. Për ta mbajtur nuk, këtë. Pra, nuk mjaftojnë vetëm lëndët e qeverisë, por duhen gjëra konkrete, duhen oferta konkrete, duhen ndoshta ai treg duhet të simulohet që të vinë. Pse?
Sipas mendimit tuaj, cili është plazhi më i frekuentuar aktualisht në Adriatik, le të themi? Sepse Joni gjithmonë mbetet një atraksion i veçantë. Adriatiko dhe Joni është, okay, plazhi kisha thënë zona Golemit, ku është zona ku është përqendrimi i hoteleve më të madh me 45 yje, është plazhi për momentin më i frekuentuar, flas për turistët e huaj. Edhe po thuj se është bërë një zonë shumë e mirë. Pastaj ju merrni, le të themi, për shtypjet e tyre për të bërë edhe një lloj vlerësimi për të përmirësuar qoftë shërbimin tuaj, por edhe për të kërkuar bashkëpunim nga qeveria. Ne kemi për çdo turist ne japim të plotësojmë anketën, sepse do të shikojmë edhe ku jemi ne. Thjesht ku është, sepse nuk mjafton se ke bërë hotelin e bukur, por mjafton edhe shërbimi. Nëse shikohen në gjithë botën tek kategorizimi hoteleve, tek vlerësimi hoteleve, si përfaqja e ngurt, pra hotelet që ke bërë sa të mirë ka 30%, 70% kanë servise. Guzhina, pasërtia, gjithë, pra kamarjerit, ne na duen, ka filluar diçka për shkollat profesionale, por na duen sa më atë për shkollat profesionale, sepse komplet zona Gulemit hek keq për me gjithë punëtor, që nga punëtor të kualifikuar, që nga punojësit e pastrimit, nims guzhinjera, nims kamarjera, ka nevoj elektricistra, hidrolik, gjithë mon është kemë problem, sepse... Edhe njohja e gjuhëve të huaj është problem, kam përshtypjen në vendin tonë. Pasi, sidomos kjo pjesë e Adriatikut një më mirë italishtën dhe fletë, por ndërkohë turistët e huaj... Në që se themi për në rajon Shqipëria është rekord i mirë për njohjen e gjuhëve të huaj, sepse janë poliglota për këtë gjuhëve, për nuk e kemi... Po flasim për ata që shërbejnë së pari, taksistët, le të themi, kamarierët... Kamarierët po thuj se komunikojnë tani në anglisht, po... Unë kështë të thonë, në hotelet, restorantet e mira, kanë kamarje që se cili komunikojnë anglisht, italisht. Turistët nuk shkojnë vetëm në hotelet ku qëndrojnë, por gjatë shëtitjeve në qytete? Kjo është pjesë e edukatës komplet qytetarë që pasaj. Ne na duen pra shkollat të mesme profesionale, por edhe shoferët duhet të licensohen, si do mos taksit e këto që kanë mardhonet me turistët, duhet marrë një farë licenset, duhet bëjnë një test, edhe nga ana e mirësjellës, edhe nga ana e edukatës qytetare. Është një problem që në kontakte me shumë turistë të huaj rezulton tjetë, veçanërisht përgjatë bregdetit, zonave bregdetare, turistët kanë vështirësin komunikimin me taksistët dhe shpesh atyre i mungon dhe taksimetri, dhe kjo e vështirëson e koma më shumë dhe komunikimin edhe... Kja është pra asyje, që ne du t'i bëjmë të hotelet edhe zonat turistike më të aksesueshme, se si nga shërbimi urban, me të afishuar, në është edhe në rare më të gjatërën, tani nga 15 qershori dhe me 15 qëtator, por duhet edhe këto shërbimet e tjera, taksit, sa më të e për zonat, pikat ose pultet e informacionit turistik duhet të jenë më të shpesht, nuk me jafton një ose dy pika. Në bregdetin e dursi duhet, pra kjo është situata e bashkisë dhe zyrave tyre turistike. Duhet bashkëpunim bashkia me agjensin komtare turizmin, që kjo është promovimi turizmin. Të japit një hartë, të japit brëshurat e hoteleve, thjesht, nuk duhet në lekë, për thjesht duhet një mirë organizim. Ndërkohësa bashkëpunues kanë qenë në strukturat ligjzbatuese me operatorët turistik për gjatë këti sezoni turistik, që ka pasur arritjet për dhe problematikat e veta, si që tamë të në fillim. Pra, ndeshim një prani të shtuar dhe shumë pozitive të turistve të huaj, por ndërkohë ndeshim dhe plazhet boshatisura kryesisht që frekuentohen vetëm në fund javë. Sa bashkëpunues kanë qenë strukturat? Të thëmë drejten, strukturat, në përgjësi, klima ka nëshuar, nuk është ma se po vinë të shikojnë të bajnë, po, më falë, edhe të vesheja e turizmë me këtë zbritit ma atë eshtë, nuk i kushtan kërku të japin, është shtërp ma me pas mas me deklaru një turist, sepse mas me lëshu një kohë përta të mërë, të ashtë nuk mund diskutem disa gjana të tjera, pra ka ardhë koha që mi thonë stop edhe, nuk jam dhe akord me presionet, me ripat, me shirikat, sepse për turistët e huj, shikojnë, athu rëthohet, athu se zonë krimit, mundën me pas disa metoda matë mjera, nuk e dirë, nuk jam, për, unë isha në Velipoj, morë e aksion, qeveria dhe bashkia, hoqen
shezlongjet a thu se u ban nami mas dy ditë vendosen edhe herë orë a thu zona krimit pra ne na duhet të fije ti ti japim ti kthejmë fytyrën turizmit turizmi ndan buzëqeshje nuk ka nevojë me pa uniformat e policit ku je sa më pak policë ndërkohë ka shumë informalitet dhe si duhet zgjidhur kjo informalitet ti është armiku I gjithëve por Se pas sankcione duhet, nuk rëdhojnë Duhet nësa edhe, edhe kultura qytetare Duhet me lejmërime Duhet me, me dhënë me afishu numra Ju lutem për, për zonë kes Denonconin numrat Numrat të, të afishohen numrat si, si për ushimin, si për higjenen Si për taksat e gjithësat Denonconin Bohan transparente situatet Edhe me numra, me numra. Ndërkoj javët e fundit shumë Operatorë turistik janë përballur pikërisht me këto shiritat, mbylljet e aktivitetit për 30 ditë për shkak të mos lëshimit kuponit tatimor si një mas e dytë pas paralajmërimit të parë me gjoba. Unë nuk them drejtën, ai që punon turizëm nuk don me pa as kontrole, as gjen, shteti duhet gjen mënyrat e veta, jo me myll, myllje ekstreme të aktivitetit. Verja gjobën, merre lek, por të paktën A këto shiritat janë dëmshme për imazhin tonë, imazhin informaliteti është gjaja kryesore që e dëmton turizmin. Mirë po, edhe shteti duhet gjenë metodat, mekanizmat. Nuk janë për, për shirita, policë, më armë, asë, të lutëm, jemi në punë me sezonit, nërko që vazhden me qarkullu, makina me të nëzhet lartë. Nërko që ndërpitet aktiviteti një subjektin në kulmin e sezonit turistik, dhe pikërisht tani në gusht që është edhe pika muaj më I frekuentuar apo jo? Unë si jam me nërprej me thik aktivitetin. Ati subjekt t'i shkojnë gjoba, sa ati e parashikuar, por s'ka nevoj mu mbyll me shirita me, me, me masa ekstreme. Mm-hmm. Gjoba t'i shkojnë, t'i paguin, sepse o, ose thjesht t'i apin 20% gjobës, por mu mbyll me shirita me gjoba nërkua, a thush se ka bak krime, aman. Vitet e fundit ka pasur hapa pozitiv në drejtim të reduktimit të informalitetit në fushën e turizmit. Por, si paraqitet aktualisht situata? Sa e ndjeni ju? Ne jemi, Shqipëria është e fundit në Europë që ka filluar të hapat nga turizmi, pra jemi shumë vonë, jemi shumë mrapa. Ka filluar lufta ku në informalitetit. Por, unë, edhe nuk kemi statistikat sakta. Unë se di se ka bashkia dursit, sa është kapaciteti I shtretërve, sa është kapaciteti I dhomave. Sa rezervime bëhen online me booking, me Airbnb, sa shkojnë njerëzit direkte në përshpije, sa paguin taks bashkisë, sepse këto janë taksa që duhet mbledhin bashkia, sa bëjnë kontrole çdo ditë, se një shtëpi ka 10 dhoma, apo sa paguin taksa. Turizmi pjesë... familjar kanë përshtypjen që është krejtësisht jashtë kontrollet. Kjo pra është situata e informalitetit, sepse të konkurrojnë, sepse të konkurrojnë edhe me çmim, ata japin një dhomë, ndoshta japin me 10 euro, 15 euro, ndërkohë që një person që do më majt punëtor, sepse edhe rrogat që paguin për 3 muaj është e lartë sepse ato persona nuk vinë. Një nëse don një staf të kualifikuar, ti nuk mundesh të marrësh stafin e kualifikuar vetëm për 2 muaj punë, por duhet të paguash mirë. Edhe atëherë ke direkt konkurrencën nga një që si paguon asi detyrim shteti. A janë të favorshme politikat shtetërore për turizmin? Them drejt, them drejtën, okay. Janë të favorshme, sidomos tani që u bë për edhe për ndërtimin një lehtësim për ndërtimin e hoteleve, komplekseve me 4-5 yje, me lehtësimin e procedurave të vizave, patjetër që janë të favorshme, lehtësimin e disa procedurave në kufi, por unë thon prapë janë pa mjaftueshme, ne na duhet me kap edhe ritmin e hupur tani, prandaj dalin çdo ditë kemi një temp tjetër duhet. Por me problematikat e trashëguara si mund të kapet ky ritëm? Jeni mirë kuptues ju operatorët turistik kërshi strukturave publike shtetërore për mos kapjen e ritmit të duhur, po ndërkohë që ka një kosto shumë të lartë si në ekonominë e vendit ashtu edhe në ruajtjen e turistëve që sapo kanë filluar të frekuentojnë vendin tonë. Okej, okay, un tham tani me dëshirën e mirë edhe me pak përkushtim, jo me shumë përkushtim, gjithë bashkë mund bëjmë shumë gjana më të mira për turizmin shqiptar, sepse kryesore është të zgjasim edhe sezonin turistik, jo vetëm kur rikën gusht, por turisti mirë që të kemi qysh në prill, muaj në maj, muaj në tetor, në nor, tetor, që dur si ka ndryshu situatë edhe për shkak të aeroportit që e kemi ofër, me të ndajten, ka turizm gjatë gjithë vitit, ka hotele që
Por duhet duhet të fokusohemi pse jo mungojnë kapacitetet për zhvillimin e kongreseve të mëdha, jo vetëm Durrës, por në gjithë Shqipërinë. Ne nuk e njohim këtë situatë turizmit për ndërtimin e kapaciteteve të mëdha të hoteleve që zhvillojnë konferenca. Ne na mungojnë. Megjithatë, mjafton që të lindin idet dhe sipërmarrësit besoj mund të investojnë në këtë drejtim duke orientuar edhe politikat. Tani unë tham çdo sipërmarrës është kthyer nga turizmi. Mirë po duhet shteti edhe timonieri duhet të orientojnë edhe boll kemi anash boll kemi lënë, por të portën të orientojnë në vit drejt të marrin mendimet e ekspertëve, të specialistëve se si të ndërtojmë një turizëm të shëndetshëm, të shëndosh dhe të kemi sa më tepër një sezon të gjatë turistik, sepse Shqipëria me këtë klim është minimum duhet me pas 8 muaj duhet me shiju këtë deal që kemi. Aktualisht nga 1-10 si e vlerësoni timonierin në fushën e turizmit, duke vlerësuar turizmin shqiptar? 10 notë është thirrë, nuk ka, janë shumë larg 10. Okej. Zhvillimet e fundit janë zhvillime pozitive. Iniciativat janë krejt mira, janë pozitive, unë duhet të jam sus për me vu nota, por jemi prap, jemi vonë për, duhet me ritme më të shpejtë, duhet mos me fjetë 24 orë gjithë bashkë, se nuk mjafton njëri, por duhet gjithë bashkë të punojmë dhe të bëjmë atë që Shqipëria pse të mos jetojnë vetëm nga turizmi. A ka shumë atraksione turistike në Shqipëri që ngelen të pashkelur nga grupet e turistëve, për shkak të mungesës e infrastrukturës dhe cilat do veçonet? Atraksionet kryesore që janë më interesante, po flas për faktin këto. Do flasim për ato turistët e apasionuar pas aventurës që nuk pyesin për rrugën e pashtruar, po flasim për grupet të organizuara. Shqipëria krenohet nga veriu deri në jug për bukuritë natyrore. Thjesht është një mrekulli. Të shikoj kohën aty të jetë turizmi aventurat, po faktin të jetë i aksesueshëm me makinë, edhe në qo se shkon ti me makinë vogël nuk mundesh me shku, ti duhen vetëm gjipa edhe forestrata duhet për me kapë. E një të situatë një nër perlat është situata e Liçenit Komanit, me lumin e shalës. Situata rrugës për 15 km ti mundesh me bëa për një orë e gjysë, për ti të më thanë që thënë autobusin, thënë makinën. Kosto, lodhje... Kryve për Shqipërisë, është syri kaltër, 2 km u duhen 27 vjetë mas më asfaltu, ama nuk di ma, ka i kjo kohë të diskutoj ma për rrugë, nërë kohë që punohet në gjatë sezonit verës, ne athu komplet u ba, ishte tani u ba pjesë autostatës Tiran-Durrës, pa pse tani e gjetën kohë musmi të rësën fondet, musmi të rësën cila partia është, po të pakten Shqipëria nuk ka borë asë në janarë, asë në shkurt, asë në mars, asë në prill, janë me një korekt që të bëhet një atë kohë kur është me janë zjarë për hunsë, themi ne në Shkodër, gjithë ka. Edhe rrugët e qyteteve kanë filluar të rekonstruktojnë në verë. Po kje e njëta situatë, qendra Firit, u hapë, qendra Vlorës e blokuar. Ne, sezonin turistik nuk duhet të ketë absolutisht asë makinat të nëzhit të lartë, asë punë, nuk të ka, vazhën të turistit të përshu në pëshin, gërset më trabiku, pa, s'ka ko. Vëndet komëshit tonë janë... Shumë përpare në këtë të. Janë, këtë dojtim janë... është me liqë, s'ka... Nuk ka punëtor gjatë sezonit turistik, asë Kroacia, asë Malizi. Një absolute, pra janë të prejë, është me liqë. Po, përse e përket sigurisë në plazhe? Ky vit ka qenë një problematik dhe qenërisht të plazhet e Adriatiku do të thoja, sepse ndoshta jugu duke pas si karakteristik të vetën thellësinë e mirëhershme të detit, i bën më të ndjeshëm edhe vetë pushuesit për të ruajtur, ndërsa Adriatiku me karakteristikën e thellësisë që vjen në mënyrë progresive, ka regjistruar shumë pushues të mbytur, ndërkohë që mungojnë. Dhe ky është faji operatorëve turistik, por edhe i pushtetit vendor dhe strukturave të tjera që nuk i kontrollojnë këto subjekte. Puna por ju si gazetare s'keni pse të fajsoni operatorë turistik s'kan lidhje me këtë situatë. Kjo është një situatë e hoteleve edhe personave që kanë plazhin. Pikërisht. Operatori turistik sjell turistin, por këta turistat duhet të informohen. Ato që kanë plazhe, nuk është të thanin me sjell personet që ndihmojnë. Tek uji, por duhet të njoftohen.
gjithë bota janë mësuar me punu me flamur. Kur është deti I qetë edhe kur është deti me dalt. Vjen një flamur të kuq aty edhe pastaj marrin rrezikun vetë ato përsipër, sepse janë të rritur me shiku. Kur te kulla shikojnë pozicionin e detit sepse nuk e njohin strukturën, atëherë thjesht. Në plazhet tona u vum flamujt e skuadrave të botërore që nuk orientonin për asnjë lloj risku. Është thjesht pjesë e informimit. Mund mos arrish, mund mos ta kesh personin, por kur është deti me dal, kur që duhet të kesh në çdo 250 metra një roje plazhe. Hiqë më rojen, po të paktën kur është deti me dal, vetëm një flamur që është e rrezikshme, zona, situata. Dhe kaloje për gjejsinë. Po normal, tek pushuesi direkt. Pse jo? Gjithë turistët që vinë tu janë të informuar, sepse kjo është pjesë e edukatës qytetare. Pa diskutim, por po flasim edhe për turistët vendas, dhe ka një VKM e cila I detyron ata që shfrytëzojnë brezin e Rorës që të kenë roje plazhe. Gjithmonë Shqipëria nuk ka qenë problem gjithë vitet e demokracisë për ligje, po për respektimin e ligje, edhe të vendimit të Këshillit të Ministrave. Operatorët? Ligjet nuk na mungojnë. Subjektet që shfrytëzojnë Rorën në plazhe, përfshirë dhe bashkitë, pse nuk I vejnë këto? Ka një kosto të lartë, si e vlerësoni ju duke qënë edhe në një farë mënyrë? Okej, ne për këtë bile, komplet bërja ligjeve, nërshimi ligjeve, u ban një agjensi e bregdetit, drejtuesit të marrshin me turë malore nuk funksiononte, pra thjesht nërshimi ligjeve, nërshimi I drejtimeve u ban sikur u përzi, por është krejtë situata thjesht, gjithë se cili plash dhe të ketë minimum kullën e vetë me flamur, pa flamur, duhet jenë shumë korrekte edhe vendet e licencave për këty në mbrojtësit, duhet me shumë kujdes, nuk duhet jepen licencat sa për numër, por këto duhet testohen edhe duhet të plotësojnë kushtet minimale për me marrë atë licencë. Ndërkohë që licencat jepen dhe pastaj fillojnë kontrollet që asnjëherë nuk zbatohen masat. Është një situatë e leverdishme nga të dy anët, si nga pushteti vendor, ashtu dhe nga shfrytëzuesit, subjektet që shfrytëzojnë plazhet, por në kurriz të pushuesve në fakt. Veçanërisht atyre të pamësuar me detin apo fatmirësisht nuk kemi numër të mallte të mbytur në Shqipëri sa kanë vendet e tjera, por unë nuk e bëj aq shumë kritike. Çdo jetë është 8-9 pushues në humja çdo jetë është, me të thënë drejtën, është fatale. Mirë, po pjesë e kulturës të vendit. Thjesht të informojmë, pavarësisht se s'kemi atë për të. Ti më thua mua janë plazhet bosh. Po atëherë si të paguajnë me çfarë pagu personin që edhe e fshirë për me gjithë atë person aty kur ka plazhet bosh, e ndërkohë që taksat bashkisë ja paguajnë për pra. Situata është kosto. Kosto është sigurisht po. Shmanget një kosto. Por të paktën si janë listika të jetë. Si është raporti mes ofertës dhe kërkesës turistike këtë sezon? Flasim për gushtin, meqense. Okej, unë besoj tani korrikun e penalizoi edhe moti I paqëndrueshëm, po besoj situata ngushtë ka më qenë e mirë për gjithë edhe shpresoj pse jo sepse është një ardhën e mirë për këta njerëz, ka njerëz që presin biznesi e turizmit edhe. Besoj unë jam optimist sepse mu I gusht do ta kompensojnë. Kisha bile shpresojmë që edhe shtatori të jetë I mirë. Jo vetëm për hotelet, por edhe për akomodimet private këtu, sepse. Në rast se do të veçonit tre problematikat kryesore të këtij sezoni dhe që duhen përcjell pranë instancave të duhura për të bashkëpunuar ndoshta, jo thjesht për të kërkuar, cilat do të ishin? Tre problematikat. Atëherë, kemi kryesore, kemi infrastrukturën, kështë të thonë infrastruktura, sinjalistika e plazhëve, edhe gjithmonë vazhdoj fokusohem tek plerat. Ka ardhur koha që mos shikojmë plera në rrugët kryesore, kryohen mjetë, vendet posaqme për plera edhe për kamësorë. Vazhëm prioritetet, a dhute, tesh 20 vjetë, përse isim të njëtë gjana, duhem tretuare, ndryqim, rrugë të pasër ta. Si ka ndryshuar puna e ndryqimit?
Çdo vit është më mirë, po në thamë kemi hupur shumë kohë për që që i rritmet njëna duhen shumë më të shpejta tani, shumë më të shpejta. Besoni që ka vullnet mirë nga të gjitha palët për të bashkëpunuar dhe për të pasur një sezon vitin e ardhshëm më të mirë apo... Në besoj po, unë besoj, unë jam nga natyre jam tip optimist edhe, por shikohet edhe klima, janë këthyre që qërë gjithë, edhe biznesi privat, edhe pushtetit lokale që nërë janë këthyre nga turizm, të shimua në fund edhe, besoj se jam optimist se dhe të bajnë shumë gjana më të mira. Bashkëpunimin më të plot e keni nga pushteti vendor apo e i qendror, ku ndjeheni më komod në përgjigjet kërkesave tuaja? Unë tham turizmi i ka gjëra që i lidhet me sinxhir. Po nuk funksionon mirë pushteti qendror me pushtetin lokal, aty nuk ke, sepse është interesi i gjithëve që të kemi sa më tepër turista, që këto turista që janë të kënaqen, pra pushteti lokal gjithmonë me ata fondet pa mjaftueshme gjithmonë kërkon nga pushteti qendror. Pra duhet një koordinim i mirë i tyre. Më kujtove disa emigrantë nga Belgjika, gjatë kontaktimit të tyre, ngritën këtë problemin e politikës që ndikon të fondet dhe ata kërkonin një përmirësim, rekonstruktim të rrugës që të qonë të plazhi i Gjeneralit, një perl e rivjerës së Kavajës, por shumë pak i shfrytzuar këtë vit, pikërisht për shkak të dëmtimit të teiskajshën të rrugës. Dhe ata thonin, po nuk i jep qeveria fonde, Bashkisë Kavajëse u hiqet nga një demokrat. Pra, ata ishin larg aktualitetit ton politik dhe ekonomike, me i gjithë ato e kishin mësuar që njëtën situat, njëtën situat kemi edhe në Shkodër, edhe në Velipoj, sepse unë nga Shkodër jam edhe shikoj Velipojën, me thonë drejtën. Pra, ka një lloj diskriminimi. Nuk flas diskriminim, me thonë drejtën një vjen keqardhje. Mos më interesojnë, unë thonë, unë të jap votën si menaxhere, nuk të jap vot politike si kryetare partie. Por është edhe është mënyra e menaxhuarit. Mënyra e menaxhimit, mënyra e thithjes të fundeve është art në vetë, ndoshta duhet që ato që e marrin përsipër duhet ta dinë edhe me popullit. Popullit ka nikur tek ne skemi të majtë. Populli s'ka të majtë të djathtë. Populli shkon nga shkon leku themi ne. Po të paktën ti afrojmë këto ta bëjmë sa më të aksesueshëm. Pushteti lokal të marrin sa më atë për fonde nga pushteti qendror, edhe thjesht besoj që me pak e gjak nashin. Po është dhe çështje e hartimit projekteve konkrete që të vilen fonde, sepse shpesh diskutohet edhe për kapacitetet e pamjaftueshme për të hartuar projekte të mira për të marrë fonde nga qeveria apo dhe nga donatorët. Dhe shpesh fshihemi pas përgatësisë politike. Ne s'ka politikë. Tradicionalisht ne jemi të fundit, ne jemi të fundit në rajon për thithjen e fondeve. Tu s'mjafton politika majtë, politika djathtë. Në qo se shikohet sa fonde merren turizm nga Maqedonia, sa fonde merren nga Serbia, nga Kroacia, nga Malezi, sa fonde merren për sportin, për terrenet sportive. Ti në Durrës nuk ke ta turistat huaj. Doin me shku me lut tenis, nuk kanë ku me lut tenis. Doin dy fusha basketbolli diku. Hotelet i kanë shfrytzuar si përfaqen e tyre 100%, pra ndërkohë që duhen terrene sportive, parqe për me marr ajër, nuk mjafton. Parqe në Durrës nuk ka. Po afër Durrësit ke sa dush hapësirë me kodra, që të paktën terrene sportive. Ska unzi se ka vetëm Shqipëri në ullë kjo, që ka komplet bregdeti, s'ka fusha tenisit, që që banin dy fusha në Vlorë që atje losin mini futbol, duke se s'ka akoma tenis në Vlorë. Duhet shkojnë në Vlorë për të luajtur tenis. Po atje këta, ose në Tiranë shkojnë. Ose mini golf. Nuk ka farë, jemi, se është flasim për turizmin paktin, e likar. Po të paktin të kemi fusha për mini futbolit, fusha basketbolit, fusha, okej, okay, për beach volet, po bajnë hotelet në veti, por duhet edhe pusheti qëndror, edhe pusheti lokal, jo vetëm për Durrësin, por edhe për zona rreth Rrotull, sepse nuk ka problem se po udhtojnë 10-15 minuta me makinë ose 20 minuta me makinë dhe shkojnë te një kompleks sportiv. Kompleks sportiv, por që të jetë i aksesueshëm për gjithë turistët. Kalçetot e sotme nuk i përmbushin standardet për këta turistë? Sepse jam e bindur që disa prej atyre që po na ndjekin thënë, po ka kalçeto, po ka kalçeto, po turistat kryesisht janë turista familjar, ata dojnë thjesht
mu kalçetët duhet për të lut 5-5, 6-6, po asë një fen fare, s'kan lidhe njëri me tjetër, pra mund të losin thjesht basketbol 2-2, mund të losin tenis tek-tek, pra ka i koha e sportet, po mund të ketë për kalçetët këtu, kurse turistat dojnë diçka ma të letë, po diçka thjesht për aktivitetin e tyre në fizik. Ju jeni për posë drejtuesi shoqatës operatorëve të agjencive turistike edhe vetë një operator turistik. Këtë gusht, ku do t'i orientonit teleshikuesit tanë për të pushuar për ata që nuk e kanë bërë ende zgjedhjen dhe presin ato ofertat e fundit? Pushimet më të mirë bëhen në Shqipëri normalisht, por duhet të zgjedhin situatët. Do në thonin golem. Okej, shiko, mirë pushohet, pra në qose, që nga Velipoja? Velipoja ka plajin edhe rërë normalisht që e ka matë mirë në gjithë bregdetit. Êshtë kurative shumë, thonë. Êshtë kurative, ka jodjo, uj është shumë i pasër, me të thëmë, a thu se jemi në detin njën. Pra, nga Shëngjini ka marrë një strukturë të mirë të hotelerisë edhe turizmë gjithëm. Por Durrësi, pasaj... Në Durrës jemi vetë, ne krenohemi gjithë... Ne duham diçka mes Veriut e Jugut për të shumë. Por nuk tham vetëm, pushime bëhen dhe pushime malore. Duhet shkonin në Thes, duhet shkonin në Vermosh, janë kryve pra. Vermosh është i aksesushëm, edhe me anën e Malit Zi, me Shqiptuar tonë, po thoi që ati. Kosova, Bjeshk... Pra po sugjeroni këto pushimet e shkurtra, disa ditore dhe për të parë shumë vënde, për të ndërtur... Pushimet në bregdetit, por edhe në malë? Pushimet në bregdetit, unë për ju dërsakt këshiloj pushime në malë. Komplet malet shqiptare janë fenomenale për me pushu. Edhe nështë edhe nga ana e çmimeve kemi favorin që, por edhe atje duhet të ketë kujdes shteti, sepse informaliteti i malë edhe thjesht nuk funksionon rjeti i rezervimeve. Atje duhet falë akoma me të njoftën, duhet nërtojnë shteti për... Duhet mungojnë uji, drita, që janë shtënësore, që janë shumë të rëndësishme, që ne vazhdojmë... Ndërkohë dhe nuk ka shumë kapacitet akomodues, kam përshtypjen, kështu që... E qita të është një mundësi shumë e mirë, dhe unë doptoja të gjithë ata që në ndoqen, të gjithë teleshikuesit, por edhe ata që do të në ndjekin në kanalin e Adrianetit në YouTube, që të ndjekin këshillën tuaj, të bëjnë gati këpucët për ecjet malore, dhe pse jo? Këshilla tjetër është që mas më uthtu ditën, ma mirë më uthtu natën një, edhe tjetër më ikë funjavave. Më uthtu ma mirë ditën nga hane ditën e ete, edhe mas më shku në për hotelet për të shumë në djire, sepse... Janë më të shtrejnë da. Më të shtrejnë da, por edhe gjithmonë, edhe nuk është cilësia, edhe shërbimit nuk është si ditë të tjera. Të në këshile shumë të blefshme, në fakt dhe unë ju falenderoj që ishet sot me mua në studio dhe për gjithë shkaj që ndam së bashku për problematikën për arritjen, po veçanërish për këto këshila, sepse në fund të ditës të gjithë duhem disa këshila nga profesionistët për të kuptuar se ku duhet orientohemi, qëfar duhet kërkojmë, dhe pse jo të pushojmë. Profesionist është fjallë e male, por ne jemi halë gjitë gjithë bashkë, edhe duhem një Shqipëri sa më atë bukur, edhe një motë të gjithë e duhem Shqipërin të punojmë gjithë bashkë, qitë. Jemi rritur me dhe Shqipërin e duhem Shqipërin si Europa, të shkartë koha, të shkartë koha, e duhem Shqipërin të shkartë koha. Ende jemi largë, me gjithë atë ndë shpresojmë. Unë sam gjithmonë, e kam pas një shprejhje, edhe kam thonë patrioti më e malë Shqiptarë, është e që i pagun takë sa më atë e për, jo i që e në parlament, po kush i pagun takë sa më atë e për shtetit, e është patrioti më i mëllë. E vërtet, dhe kështu duhet jetë për që? Smjaftojnë kangë të patriotike, ose a mirë me qenë shqiptuara dhe i hellë letrat në rrugë, shkojnë ta. Por ligje duhet jetë për qëtë, normal. I barabartë për qëtë, të gjithë letë paguen dhe letë kontribojnë për mirësimin në infrastrukturës turistike, por... Shtetit i forë duhet dhe me takësat e foto, s'ka. Mun vjen keq për disa që i përpichen, nuk e kanë kushtet, nuk është ofshatartë, më shqitme, po shtetit duhet i kryojnë kushte, ambjentet, posaqme, s'kanë nevoj për me dalë me shporta, mun vjen keq për ato, por duhet i kryojnë kushtet, posaqme, pa takë sa me lanë, për të pakten ti japën një ambjent të pasër dhe të kulturum, si eshte dhe i rritë prestigjën atyre. Unë ju falenderoj që ishtë. Falenderoj që ju shkosë marë. Bashkë të kohemi në emisionin e radhës.